Është skuqur shumë. Dhe nuk dua të qash. Se dukesh që ka shumë pas ke qarë sa edhe sytë janë skuqur nga lotët. Nga dhimbja që ke përjetuar. Unë dua që gjesh forcën. Nda jemi të dyja në këtë studio. Edhe unë jam një grua si ty. Dhe dua të të mbështes, ta ngrej zërin edhe unë fort nga kjo studio, për të ndihmuar së bashku me 6 fëmijët. Mirë, më lejo të flas me vajzën, me 15 vjeçaren e cila ka ardhur në studio. Përshëndetje e dashur. Përshëndetje. Ndërkohë, nëna juaj denoncoi dhunën e ushtruar nga babai dhe ju keni qenë prezent në datën 31 dhjetor, ku babai ka ardhur në gjendje të dehur në familje. Po, është e vërtet. Atë ditë ju ka dhunuar dhe juve? Po, po më shumë ka dhunuar mamin. Për çfarë nisi konflikti atë ditë? Thjesht, erdhi dehur në shtëpi, sa ushtroi mami tavolinën që të festonim së bashku vitin e ri. Filloi duke na thënë se keni prishur televizorin. Edhe unë do afrohem që t'jem këtu afër teje, sepse ndoshta nuk më shikon, po nuk dua që të qash. Ju ka dhunuar për herë? Po, edhe mua, motrën edhe mamin. Babaj, çdo ditë vjen ideja në shtëpi? Po, gjithmonë. Por atë ditë kur nëna u largua dhe erdhi policia, t'i ngele e vetëm në shtëpi? Po, pas e iku në shtëpi edhe nëna vetëm. Dhe ishte festa, ndrimi viteve? Po. Mami tha kur erdha i gjeta në gjumë fëmijët? Po, ishim në gjumë. Babai ndodhet pas hekurave? Po. Por ai është babai juaj? Ju doni që ai të kthehet apo nëna t'i japi fund? Nuk e di, edhe sikur të kthehet e kam shumë frikë. E keni frikë? Po. Se mos ju dhunoj sërisht? Po. Tani që është pas ekrave, ai ju merr në telefon? Po, merr, flet vetëm me vëllezërit. Ti ke folur? Kam folur 2 herë, po pastaj s'kam folur më. Pse nuk e folur më? Nuk e di, nuk flisja dot. Zdoj që të flasësh? Po. Për ato 2 herë, çfar të ka thënë telefon? Si je, që shjeni, na ka pyetur. Pa, që s'ka thënë që tjetër. Për motra tjetër që është me vogël, ajo që është dhunuar atë natë? Po, ajo nuk flet. Ajo ka frikë më shumë, besoj. Po, më shumë. Ma vjen keqë që ka ndodhur këto situata në familjen tuaj, që babai ka dhunuar nënë, nuk ka dhunuar dhe juve, dhe ndodhet pas hekurave. Ndua që të bëhet me mira për ty, për 3 vëllezrit, 2 motrat, dhe për nënën tuaj, sepse gjithë familjen e ketë mbushur në kujtime jo të mira. Po. Në shkollë shkon? Shkoj. Qa klase? Klase 9. A, ke provime të vit? Po. Mëson? Mësoj. Qa not është merë? 9-10, edhe 8 në disa raste. Në disa raste edhe 8. Do i desh në gjimnazë? Po, normal. Besoj që do e vazhdoj gjimnazin? Po, do e vazhdoj. Dhe si klase 9 që ke provimet mini maturën, plot të ndra për studime dhe për shkollën? Po. Për çfarë ke qef të bësh? Infermiere. A, infermiere, më vjen mirë. Gjimnazin do i bësh aty në fshat apo në qytet? Në qytet, në Fier. Do shkosh në Fier? Po, se në fshat nuk ka. Nuk ka gjimnaz aty. Unë të uroj më të mira, të bësh një vajzë... Faleminderit. E mirë, të kesh rezultate të shkëlqyera, të mbetesh po kaq e bukur sa je. Shumë faleminderit. Të uroj shumë fat dhe uroj që gjërat rregullohen dhe të sistemohen në familjen tuaj, dhe tashmë ti je 15 vjeç, po rritesh dhe do jesh gjithmonë në kratën e nënës tënde.
Pa tjetër që po. Ke diçka të fundit, një mesazh për të përcjell nga kjo studio, diçka që e ke ti në dorë, nëse kërkon ndihmë, ke një dëshirë, një apel, një mesazh, diçka për thënë babait, mendoje dhe dua që përpara se të përcjell të më japësh të mesazh. Mirë, do ngrihem për të shkuar në këto momente tek nëna juaj.